Pak ditë para zgjedhjeve parlamentare në Malinezi, kryer të partive politike dhe deputet shqiptar në vendin Shqinj u konsultuan me ministrin e jashtëm shqiptar Ditmir Bushati. Ai garantoi mbështetjen e Shqipërisë për popullsinë shqiptare atje, duke nënvizuar nevojën për faktorizimin e saj. Ne besojmë fort tek koezioni përkundrejt thërmimit të faktorit politik shqiptar dhe ne besojmë se një koezion më i madh i faktorit politik shqiptar në Malinezi do të përkthehej në një përfaqësim më të madh në parlamentin e ardhshëm të Malit të Zi dhe në ndërtimin e urave më të forta dhe më solide të komunikimit ndërmjet Shqipërisë nga njëra anë dhe Malit të Zi nga ana tjetër. Pak ditë më parë, tre parti shqiptare në Malinezi, Forca, Unioni Demokratik i Shqiptarëve dhe Alternativa Shqiptare u bashkuan, duke krijuar një mundësi për një përfaqësim më të madh në parlament. Këtë e pohon për Vision Plus edhe kreu i partisë Forca, njëherë kryetari i komunës Ulqin, Nazif Cungu. Ne kemi arritur që Forca e Re Demokratike, Unioni Demokratik i Shqiptarëve dhe Alternativa Shqiptare që të bashkohena edhe të bëjmë një listë më të fortë dhe shpresojmë që do të arrisim deri tek 2 deputet. Ky është edhe një moment që shqiptarët në Malin e Zi të faktorizohen përsëri edhe ndërgadalë të filloj të ndroj situatë për ne dhe pak në si të cilët i kena edhe realizimi aty në pikave që i kena programore të fillojnë definitivisht edhe të realizohen. Me gjithë ata i shpresh qetësimin se ka forcat të tjera të vogle politike që nuk janë përgjigjur pozitivisht bashkimit. Mua me vjen keq personalisht, por edhe të gjithë subjekteve tjerë që nuk kena arritur të jemi të gjithë në një listë, pasi që ligji zgjedhor nuk shkon në favor të shqiptarëve. Për ne është cenzusi 0.7% për të marrë pjesë në shpërdarjen e mandateve dhe njëra prej listave ndoshta do të digjet dhe nuk do të arrijë dhe ai do të jetë një minus i madh për ne shqiptarët. Aktualisht shqiptarët kanë 3 deputet, por asnjë ministër në Malin e Zi. Donë se përbëjnë pakicën më të madhe joslave me rreth 5% të popullsisë.